Profesori universitar Milajzim Krasniqi ka shkruar për grupin e zyrtarve televizjes vetëvendosje që janë nga Shqipëria, e të cilve ju referua si grupi i Tiranës. Ai tha se bëhet fjalë për tri shtylla kryesore të propagandës së tyre që bëhet nga ky grup i zyrtarve televizjes vetëvendosje, që lidhen me veriun, Shqipërinë dhe raportin me SBA-n. Krasniqi ka shkruar se propaganda kundër asociacionit ka qenë më racionale, megjithatë sipas tij, tashmë ajo është ndryshuar në propagandë gebelsiane kundër qytetarëve serb. Për Milajzim Krasniqin, një qasje e tillë s'do të kaloj pa pasoja. Profesori universitar gjithashtu ka përmendur edhe premtimin për bashkimin me Shqipërinë. Sipas Krasniqit, propaganda jo reale për bashkimin me Shqipërinë është ndryruar në propagandë kundër vetë Shqipërisë. Krasniqi pretendoi se grupi i Tiranës ka përpunuar dhe një platformë antiperëndimore, më së shumti kundër SBA-s. Propagandë të cilën thotë se tashmë e kanë shpërndar në për masat e gjera, dhe se sot mund të flitet për histeri anti-amerikane në radhët e militantve televizjes vetëvendosje në Kosovë. I ashtu quajtur grupi Tiranës brenda LVV-s janë ustallar të propagandës. Me gjas, fuqia e televizjes vetëvendosje buron më shumë nga propaganda e tyre, se sa nga lidershipi i Kurtit, ka theksuar Krasniqi si pas të cilit tre janë shtyllat që ka propaganda e përpunuar nga grupi Tiranës. Veriun e Kosovës, Shqipërinë dhe Perëndimin, në këtë rast SBA-n. Sipas tij, propaganda mbi Shqipërinë ka dështuar me turp. Nga një propagandë jo reale për bashkim kombëtar, ka koqë shndruar në propagandë bizare kundër vetë Shqipërisë, gjëja nën maskën e luftës kundër qeverisë së Edi Ramës. Në emër të gjëja sovranizmit, propaganda e grupit Tiranës ka përpunuar një platformë agresive anti-perëndimore dhe sidomos anti-amerikane, të cilën tashmë e kanë injektuar në masat e gjëra. Sot mund të flasim për histeri amerikane në radhët e shumë militantëve televizjes vetëvendosje në Kosovë, ka deklaruar Milajzim Krasniqi.